Zotja Lidi, një opinion të tutem, jemi drejt limiteve të kohës, në lidhje me këtë, kam betur procesi në mes, ose vendimet e rëndësishme, ashtu si që tha Zotja Ismahiu, përsa i përket Kosovës edhe Serbisë, pse po ndodhe gjitha kjo? I leverdis të dyja palve, roli ndërkombëtare, nëse do të bëjmë një analist në darë në tre pjesë? Unë mendoj që Vučići po e shfrytëzon këtë kënaqësinë e Albin Kurtit për ta prolongu këtë çështje në fillimit të zvatimit të marrëveshjeve e para, dhe po andron me siguri që të veproj në variantin që ka pas projektin lidhur me veriun e Kosovës. Se për këtë flamujve, Kosova është e mushën me flamujt Sërbis plët, po në Beograd nuk ka flamujt Kosovës. Edhe s'ka marveshje dhe i tash për njohjen reciproke. Është një hap tjetër. Hapi tjetër i kushtëzimit do t'eshte mas përfundimit të këtyne marveshjeve që janë nënshkruar në Bruxelles dhe zotimet që janë bërë në Ohër. Unë kështu e mendoj. Dhe saj përket pengesave që mund t'i bëj Kina ose Rusia në për të hyrë Kosova, për të antarësu në organizatën e Kombeve të Bashkuara, mendoj që ata kanë një qëndrim, në qoftë se të dyja palët pajtohen, ne s'kemi asgjë kundër. Dhe me sa di unë, në Bruxelles, është sinqert kjo deklaratë, Zotja Lidi, kjo që sa po thatë? Po tani kështu e kanë thënë ata, deklarata është e ty nëse është e imja. Po. Ja. Dhe nëse është nënshkruar marrëveshja në Bruxelles për mos pengimin e Kosovës për të bërë pjesë e institucioneve ndërkombëtare, atëherë ky problem është i zgjidhshëm. Nëse ne vazhdojmë në një farë varianti lojën si që i patëm bërë lidhur me fuqin e Kosovës në ku ka qena, në UNICEF-a që ka qena, që u mbledhen krejt ambasador të Kosovës, thu që ka me i pyt kush në atëndedhe dhe i shfalëm luftë politike për një herë Rusisë dhe Sërbisë. Pra ne i mobilizum vetë edhe Sërbinë dhe Rusinë që të mos e votojnë atë marveshën e UNESCO-s për Kosovën për arsye thjeshtë nështë egoistët e tyre. Po, pra naj, kemi unë burko, po thoni, me pak qenë. Po, në raport me interesat tona, duhet të jemi lojal në këtë qështje, në këto raporte, nuk duhet të konsiderojmë ata si që po bojnë diqka për i notë tonin, marveshjet e tila asniherë nuk janë respektu në qovë se bojnë vetëm marveshjet dy palshe, po marveshjet kur garantohen nga Bashkia Ndërkombëtare, në këtë ras nga fuqit që janë përsaktuara për këto marveshje, atëherë ato janë garantuese për marveshjet që nënshkruen, dhe për ata po moderohen nga Bashkimi Evropian dhe nga SHPA-t. Dhe këtu është edhe ajmë lefi, nështëta i madhë reagimi që mendoj nuk kanë dëgjuar kur një reagim të tilë. E ke fjallëm për deklaratat e O'Brien, Hovenier, gjithashtu? Po, O'Brien edhe ambasadori i Kosovës ishin edhe ministri jashtemi, ishte dhe Bashkuat Amerikës, ishte në të njëjtën linjë. Dhe duhet me pas parasysh këtë, ne nuk po them, nuk kemi këllë që